Një ditë Aisha radiallahu anha, bashortja e tij, e sheh se i dërguari i Allahut nuk është në krevatin dhe shtratin ku ka qenë, edhe kërkon kur e sheh i dërguari i Allahut duke fal namaz natë gjatë, sa që ka vërejt e kambët, ju kanë ajt kambët. Pas përfundimit të namazit e pret, dhe ja parashton pyetjen, thot: Ja Rasul Allah, o i dërguari i Allahut, Allah ti ka falë të gjunat kaluarat, nëse ki baj eventualisht, po dhe gjunat dhe mëkatet nëse do t'i bash të ardhmen, ta ka dhënë këtë garancë dhe amnesti, pse akoma ti falësh, nuk ndalësh, madje dhe gjatë falësh. E atër i dërguari i Allahut për mi dhonë përgjigje Aishës, i thot: Ja Aisha, efela e kunu abden shekura. E pse moj Aisha mos me qenë në mirënjohës dhe falendërues ndaj Allahut? Pse mi ka falë Allahut gjunat dhe mëkatet dhe gabimet? Unë tash loj në lerë, si thot populli, fare mos të kujdesem. Jo, kjo është begati, mirësi që Allah mi pas ka mbulu të metat, thotun e përkundrazi, do falem, do adhur Allah pa ndalë. Për neve kjo do tjetë model ala më i mirë, ndërsa përderisa dhe ndërkohë pejgamberi selam pas ka fal pa ndalë, ne duhet ala më shumë. Sidomos në taravih. Pse bëjmë në taravih falmi më shumë se recate se jashtë muajit Ramazanit, për faktin se Zoti na i mundsoi Ramazanin e na si mi ja kthej Allahut duke fal namaz, ruku, sejdë e kështu me radhë.